Unë në akuzoj. Ishte shkrimtari francez Émile Zola që paditi I pari botën moderne për nxitjen e urrejtjes antisemite. Në fillim të shekullit të 20, antisemitizmi do të kthehej në doktrinë duke marrë shkas nga një falsitet. Botimi I protokolleve të pleqjve të Sionit u bë një prej provokimeve më të rënda të shekullit të 20. Ne duhet ta sundojmë botën me anë të qeverisjes së fshehtë. Lufta e parë botërore sa ishte mbyllur, ndërsa e dyta po farkëtohej. Ata kanë qenë këtu që nga antikiteti, bashkë me popujt e tjerë të lashtësisë, grekët dhe romakët. Gjurma e pranisë së kulturës së tyre në botën ilirosh shqiptare del në kronikat e kryehershme, në gjuhët dhe këngët heroike legjendare, në biblioteka dhe arkiva. Ai erdhi këtu nga Onhezmi, shënohet mbi varrin e një hebreu në Putja. Onhezmi gjendet në të hyrë të Sarandës dhe përshkrimi daton shekullin e 3 pas Krishtit. Në Onhezm gjendet një prej faltoreve më të hershme hebraike në Shqipëri. Sinagoga dhe bazilika bashkëjetonin në të njëjtin çati në shekujt e 4 dhe 6 kur u ndërtuan. Në shekullin e 20, në popull, ata janë njohur kryesisht me emrin Çifut. Ndryshe nga ajo që është përftuar, me këtë emërtim nuk ka ngjyresa negative. Robert Schwartz, përkthyesi I njohur, ishte vetë hebre, por romanin e Feuchtwangerit e përktheu me titullin Çifutja e Toledos. Shumë vonë ka nisur kërkimi për të veçuar një shtresë kulturore hebraike në traditën shqiptare. Gjuhëtarët mendojnë se shumë emra vendbanimesh urbane në bregdetin jugor të vendit janë të njëjtët me toponimet hebraike, si Orikum, Palas apo Fojnike. Tashmë provohet dhe besohet se edhe emri I kështjellës së Rozafës nuk ka lidhje me legjendën e Rozës dhe Fas, që përmend Barleti, por është thjesht emri I vendlindjes së Shën Sergjit dhe Bakut, të ardhur nga Rozafa hebreje. Toponime hebraike gjenden dhe në mesin e Shqipërisë, si Gallat dhe Çudhin, në malësitë e Kurbinit. Të shumt kanë qenë dietarët hebrejnë që janë marrë me albanologji. Leo Freundlich, Norbert Jokli dhe Milan Shuflaj janë vetëm 3 prej tyre. Ish ambasadori amerikan Herman Bernstein ishte I pari që shkroi se shqiptarët nuk e njohin antisemitizmin. Ata janë populli më pak antisemit në botë, shkruan Bernstein. Shumë vite më vonë do të ishin përsëri 2 hebrejnë, inxhinier Samuel Mandil dhe Harvey Sarner, që do të shkruanin për fisnikët shqiptar që shpëtuan hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Nga vlerësimi I burimeve historike, del se hebrejt kanë gjetur në hapësirën shqiptare stre dhe mbrojtje në periudhat më kritike të rrezikimit kolektiv të tyre. I pari ka qenë në shekujt e parë pas Krishtit, kur perandoria romake skllavëronte masivisht hebrejt dhe I mbarte në kryeqendër për t'i ngarkuar me punë të detyruar. Harvey Sarner, një studiues hebreo-amerikan I ditëve tona, admiruesi I virtytit dhe kodit etik shqiptar, në studimin e tij monografik, Hebrejt në Shqipëri, tërësisht të shpëtuar, përmend ekzistencën e një burimi të historianit latin të shekullit të 3, Flavio Joseph, sipas të cilit 2000 vjet më parë, një anije nisur drejt Romës me një ngarkesë plot e përplot me skllëvër hebrej nga Palestina, befas ndryshoi drejtinë, e detyruar nga dallgët e detit, duke përfunduar në brigjet e Ilirisë. Sarner mendon se romakët nuk bën përpjekje për të gjetur skllëvrit e hedhur nga deti I egër në bregun tjetër, duke menduar se ata nuk do të kishin shpëtim, qoftë prej kushteve natyrore, qoftë prej egërsirave. I dyti ka qenë në fundin e mesjetës, kur inkuizicioni perëndimor, sidomos ai spanjoll, shkaktoi shfarosje masive dhe dëbim të dhunshëm të hebrejve, që u quajt grupimi I hebrejve safardik. Periudha e tretë e përndjekjes masive të hebrejve ka qenë ajo e perandorisë osmane. Në Shqipëri vendosen hebrejt Sabata Zevist, që u bën misionar dhe themelues të një besimi ndërmjetës hebraik dhe islamik. Tempulli I Sabata Zefit, që besohet se gjendet në kështjellën e Balqa në Ulqin, përmban shkrime hebraike dhe osmane në 2 anët. Faza e 4 dhe e fundit ka qenë ajo e shpalljes së doktrinës fatale hitleriane, Final Solution, zhdukja përfundimtare.
Vetëm një vit pasi Shqipëria u pranua antare e lidhjes së kombeve, kjo e fundit gjykoi se ky mund të ishte vendi që mund të autorizohej për të lëshuar dokumente tranzitimi për hebrejtë e Europës. Midis të tjerash, do të shkruante për këtë e përditshmja Times dhe Jewish Chronicle. Shpëtimi i hebrejve në Shqipëri ka një parahistori. Në regjistrimin e përgjithshëm të popullsisë më 1929-1931, ish mbreti Zog për herë të parë dhe të fundit lejoi që hebrejtë e Shqipërisë të deklaronin fen dhe kombësinë e tyre dhe të regjistroheshin si komunitet. Ata ishin gjithsej 200. Dans un second temps, il a donné comme instruction à Ka qenë një situatë shumë e vështirë në Europë. Një Gjermani e madhe dhe e fuqishme po kërcënonte jo vetëm Europën. E megjithatë, një Shqipëri e vogël dhe e rrezikshme arriti ta kundërshtonte vendimin e fyherit. Hapin e parë e ka bërë vetë mbreti Zog me lëshimin e tejkalimeve të tyre drejt SBA-s dhe atyre që kanë dashur të qëndrojnë, këtu mbreti Zog i ka pranuar duke i propozuar dhe konvertimin e tyre në musliman. Puisse rester en Albanie et pas subir les persécutions qu'ils pouvaient subir dans les autres pays. Të gjithë informacionet që kemi pasur mbas shqitjes e nëntës janë bazuar mbi lidhjet e mbretit Lekë pikërisht me grupimin të hebrejve në Amerikë, që kanë verifikuar mbështetjen e vazhdueshme të mbretit Zog e lidhjet të tij që për shkak të influencës fashiste saj kohe, mbreti Zog ka pasur lidhje drejt për drejt me ambasadën tonë në Austri, duke siguruar që vetëm mbreti e ambasadorin kanë dozuar pasaportet me emrin shqiptar për hebrejt që ka pasur nevojë e vendim. Natyrisht mbreti Zog do bëj edhe shprehje si atyre që ishin ndjenjat apo e humoret e vetë popullit të shqiptar ndaj hebrejve. Në këtë aspekt ka një traditë të hershme të bashkëjetesës shqiptarëve me hebrejt. Historiani hebreu-amerikan Bernd Fischer thot se epoka e artë e hebrejve në Shqipëri ka nisur pikërisht në vitin 1930. Në kohën kur Hitleri botoi librin e tij Lufta ime, ambasadori amerikan në Tiranë Bernstein dhe Fai Konica në Washington përgatitën një marrëveshje për instalimin në Shqipëri të 500 familjeve hebreje të ardhura nga Europa qendrore. Sipas marrëveshjes, hebrejnë do të vendoseshin në bregun e Punës, që do të bonifikohej me financat e tyre. Ka patur bisedime nga mbreti Zog që të vendoseshin në Shqipëri një koloni hebreje. Mbreti Zog po vepronte për të ardhmen e Shqipërisë. Nga ana e tij ka dy objektiva. E para për t'i ofruar hebrejve një strehim politik në Shqipëri, në ato kohë shumë të vështira, dhe e dyta, nëpërmjet tyre i ofronte Shqipërisë zhvillim. E si mund të arrije kjo? Mbreti ishte njeri vizionar. Ai mendonte se i ofronte vendit e tij nëpërmjet hebrejve dhe kapitale njerëzore. Hebrejt ishin asete të mira për një vend që po mbyte nga mjerimi. Në verën e vjetshme nga arkivat izraelit doli dhe u publikuar për herë të parë raporti e emisarit hebreu britanik Leo Elton, që pati vizituar Shqipërinë në vitin 1935, me qëllim që të hetonte se sa e mundshme ishte që Shqipëria të bëhej një atë i dytë i hebrejve. Raportin e tij ai e mbajti për 10 vjet në duar dhe në vitin 1945 ia dorëzoi rektorit të parë të Jewish University në Jeruzalem. Deri më 1937-1938, hebrejt hynin lirisht në Shqipëri pas një kufizim. Roma fashiste nuk ndërhyri për të imponuar ligjet e veta anti-hebraike. Në një relacion tjetër diplomatik drejtuar Franezinas, në ato vite, legati italian shkruan: "Jo ngadalë, madje shpejt, hebrejt po fitojnë simpatinë e pjesës shqiptare që nuk na duan dhe janë po aq armike ndaj nesh, favorizuar kjo madje edhe nga autoritetet e larta shqiptare." Në vitin 1939, hyrja e hebrejve u kursëzua me pasjen e 500 frangave. Ky është akti më i lartë anti-hebraik, nëse mund të quhet i tillë, gjatë gjithë historisë së Shoah në Shqipëri. Hebrejt që erdhën në Shqipëri nuk paguan para për të ndenjur në shtëpitë e shqiptarëve. Ata thjesht pranuan madje dhe të kontribuonin në këmbim të zhvillimit të shtetit shqiptar. Pastaj kushdesh u largua në Kanada dhe Amerikë. Hebrejt hynë në këtë vend duke marrë zyrtarisht shtetësi shqiptare me pasaporta të vërteta, të falsifikuara apo thjesht duke u fshehur në popull. Shumë prej tyre nuk mendonin se do të qëndronin në Shqipëri. Ata donin thjesht të ndalonin në një vend tranzit drejt botës së lirë. Deri në pragun e luftës, sipas studiuesve në Shqipëri, kishin hyrë 800 deri në 1200 hebrejt të vendeve të Europës qendrore.
Gjatë gjithë periudhës së pushtimit fashist, ardhja e hebrejve u bë kryesisht e organizuar. Shtabi madhor i ushtrisë fashiste italiane kishte dieni dhe mbante listat e tyre. Ardhjet më të mëdha në grup janë ato të viteve 1920-1922. 3 janë ardhjet më të mëdha masive. 192 hebrej të Malit të Zi, 350 hebrej nga Kroacia dhe afro 600 hebrej jugoslav nga Kosova. Politika italiane ndaj hebrejve të Shqipërisë ju përmbajt sloganit të mbikëqyren, por të mos ndëshkohen. Në fakt, në atë periudhë u ngritën disa kampe që gabimisht quhen kampe përqendrimi, si në Kavaj, Shijak, në Zallher dhe në Durrës. Por e vërteta është ndryshe. Në Shqipëri nuk ka pasur as kampe përqendrimi, as kampe shfarosje, por vetëm kampe tranzitimi, ku hebrejt të ardhur qëndronin për disa ditë, derisa të tërhiqeshin në qytete të shmangura si Berat, Kruj, Gjirokastër apo dhe Delvin. Listat e hebrejve që gjendeshin në Shqipëri deri më 8 shtator 1943 ishin në duart e qeverive bashkëpunuese. Këto qeveri, duke pranuar autoritetin e ushtrive të huaja, morën përgjegjësi para historisë, por ndaj hebrejve mbajtën të njëjtin qëndrim mbrojtësi të popullit. Me mbritjen e ushtrisë naziste, edhe kampet e tranzitimit u shpërbën dhe hebrejt u fshehën në popull. Legati nazist në Beograd, që mbulonte edhe Shqipërinë, Herman Neuenbacher, kërkoi nga regjenca të dorëzonte listat e hebrejve dhe floririn e thesarit. Sipas një proces verbali të datës 21 tetor 1943, përfaqësuesit e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rahjut dhe ata të Gestapos ranë dakord që të mos insistojë për listat e hebrejve të Shqipërisë, me që Tirana e quan çështje të brendshme. Listat u kërkuan sipas enciklopedisë hebraike në vëllimin e 5 të saj në muajt prill-qershor të 1944-s. Listat e hebrejve i kishin edhe ushtria, edhe karabineria, edhe kuestura që kontrollohen nga Roma fashiste dhe autoritetet shqiptare që punonin me ta. Nuk është shtruar asnjëherë problemi i ndonjë dëshkimi ndaj tyre. Nuk ka pasur kampe përqendrimi, ka pasur vetëm kampe tranzitimi. Për të gjitha vendet thuhet shprehimisht se duhet të nënshtrohen doktrinës së Führerit për zhdukjen përfundimtare, ndërsa për Shqipërinë thuhet se nuk duhet të ndërhyhet pa marrë mendimin e qeverisë së Shqipërisë, e cila është shumë e ndjeshme ndaj kësaj pike, i konsiderohen si shtetas të vet dhe në mbrojtjen e vet. Qëndrimi ndaj hebrejve që i njëjti nga i gjithë populli. Dy organizatat kryesore politike kundërshtare për vdekje mes njëra tjetrës, Fronti Nacional Çrrimtar dhe Balli Kombëtar, sa u takon hebrejve, u morën vesh për të mbajtur të njëjtin qëndrim, të mos i përzienin ata në punët e luftës. Ekzistojnë marrëveshje në nivel qarkorësh në Berat dhe në Gjirokastër. Qarkori komunisti i Beratit kishte ngarkuar për të marrë me hebrejt, me strehimin dhe mbrojtjen e tyre, një shok me përvojë. Sipas ditarit të Kristaq Tutulanit, vetëm në gjysmën e parë të vitit 1943, për hebrejt në qarkor, është diskutuar 3 herë. Arshin Xhezo, njeriu që guxoi të botojë të parin artikull për solidaritetin e shqiptarëve ndaj hebrejve gjatë luftës, qysh në vitin 1988, kur kjo ishte një temë tabu, tani po përgatit një libër që ka për argument themelor shpëtimin e hebrejve në qytetin e Beratit, duke mos përjashtuar dhe historinë e familjes së vet. Kjo lagja jonë që ka qenë gjitha muslimane, kam dëgjuar që çudi e madhe që muslimanët në Shqipëri mbajnë, kur shumica jo vetëm e Beratit, por e Shqipërisë. Lagja jonë ishte pastërtisht muslimane. Qysh në vitin 1945, inxhinier Samuel Mandil pati propozuar se 5 hebrejt e rënë në luftë të nderoheshin si dëshmor të atë-dheut. Nga kërkimet tona del se nuk janë 5, por 10 hebrejt të rënë në luftë si antifashist, të cilët meritojnë një nderim si njerëz që u flijuan për lirinë e një vendi që nuk ishte atë-dheu i tyre.
Shumë çështje që burimet arkhivore nuk i zbulojnë, mund të zbardhen nga kujtesa atyre që kanë jetuar kohën. Vitin e kaluar, për herë të parë në historinë shqiptare, një nismë universitare u arrit me këtë qëllim. Pas 90-s, historian profesionistë shqiptar, por dhe njerëz që e dashuronin historinë, duke shfrytëzuar burimet primare, arkivat shqiptare, arkivat jashtë Shqipërisë, burime sekondare, shtypin e kohës, ju qasën me përgjegjësi kësaj pune. Dhe pas 90-s filluan të botojnë një pas një monografi të rëndësishme, si dhe artikuj të rëndësishëm shkencor, ku bënin me dije, ku shpjegonin rolin e madh që kanë luajtur shqiptarët në mbrojtje të ebrejve. Unë kujtoj që nuk ka qenë një fakt i shkputur. Mbrojtja e ebrejve, ndërkohë në Shqipëri ishin strehuar disa mira ushtarë dhe oficerë italianë pas kapitullimit Italisë në shtator të vitit 43. Pra ishte një ndjenjë e përgjithshme e mbrojtjes në një kohë kaosi, siç ishte lufta, në një popull i cili kishte vuajtur nga këto lufta, por nuk kishte humbur ndjenjën e miqësisë. Lidhja e kombeve i dha autorizimin në Shqipërisë të pajiste e brejnë me dokumente udhëtimi qysh në vitin 1921. Ambasadorët Kornica dhe Bernstein bërë marrëveshje për instalim masiv të ebrejnëve në Shqipëri me njerë pas shpalljes së doktrinës hitleriane Final Solution. Një muaj para pushtimit, ambasadori Çatin Saraçi i Mbretërisë vazhdonte bisedimet me qeverinë britanike të kryeministrit Churchill për të stabilizuar një plan ndërkombëtar për ushtrehimin e ebrejnëve. Por le të flasin ata që ruajnë në kujtesën e tyre protagonizmin e familjeve të tyre. Baba im ashtu kuptojmë që gjithë, domethënë pjesëtarët e tjerë të cilët e strehuan ebrejnë këtu në qytetin e Beratit, pranoi. Kishte një veçori, kuptojmë, për familjen time, sepse gjithë familja e ime ishte angazhuar plotësisht, kuptojmë, në luftë. Dhe në kohë kuptojmë që ne pranuam 3 familje ebreje në shtëpitë tona, ne kishim të deleguar të Komitetit Qendror të Partisë dhe të Komitetit Qendror të Rinisë. Kështu që vështirësitë, domethënë rriqin gjithnjëherë shumë, duke ardhur dhe ebrejnë. Na u desh, domethënë, që në fillim t'i përgatisnim, domethënë dhomat, tesha, bulesa, shtresa, mbulesa, të kuzhinës dhe gjithçka tjetër kishte domosdoshëm. Njeri nga këta, Nikola, donte që të vinte partizan. Mirë po shokët gjykuan që më mirë ta lëm këtu në qytetin e Beratit, domethënë për të punuar edhe me ebrejnë të tjerë. Në prag të ardhjes së gjermanëve në Berat, tek daja im Isuf Qojle, strehoi një familje ebrejsh, burrë, grua dhe 3-4 fëmijë. Mbaj mend edhe emrat e tyre: Jakov, David, Asheri, Sonja ishte e ema, David njëri djalë, Kuti një tjetër, dhe kur daja mori vesh që do të vinin gjermanët dhe mbante në shtëpi ebrejt, dhe njëkohësisht mori vesh edhe ima do të largohej nga Berati sepse vinin gjermanët, i thot, me që përshkon, merri me vete sepse dije jereziku që vinte për gjermanëve për familjet ebreje, atje ku të shkosh ti të rinë dhe këta. Mirë, i tha ima, dhe kishte përgatitur që të nesërmen të nisej. Unë në atë kohë kam qenë 10 vjeç kur e kam njohur Jusën, ose Josifin, dhe me që unë quhem Josif, i thrisim njeri teatrit Adash. Jusa tek neve u strehua për një kohë gjatë, dhe jo vetëm kaq, po duke patur neve shtëpinë afër punishes që i kishte i ndjeri i mat, ai atje punoi si marangos dhe na ka ndërtuar disa mobilje. Berati gjithnjë ka qenë një qytet me kulturë të lashtë dhe gjithnjë ka qenë man për mbrojtjen e njerëzve që persekutoheshin. Simon Vrusho është autori një libri tjetër për shpëtimin e ebrejnëve në Berat. Libri i tij është mbështetur kryesisht në burimet gojore të vendasve. Sigurisht interesi im para rreth 20 vjetësh kishte të bënte më tepër me momentet, me vitet e qëndrimit dhe strehimit të tyre në kohën e luftës së dytë botërore, dhe për këtë unë nxita, u inkurajova thjesht nga puna ime si publicist dhe as pak nga këndi historianit. Kam arritur që të mbledh zërin e kujtesës
nga takimet e më se 120 qytetarëve Beratas, të cilët kanë qenë strehues ose të afër me familjet e tyre që i kanë strehuar. I matë midis librave ti kishte një kuti të çuditshme. Ishte një kuti bronzi me yllin e Davidit, që unë nuk e di e çylli ishte atëre. Nga ime më mora vesh që tek ne në shtëpinë në kohën e luftës, në kohën e pushtimit gjerman, kishin qenë 2 familje që fute. 2 vëllezër me gratë e tyre dhe me 2 fëmijët e tyre, edhe nënën e tyre. Dhe këtu ishte futur një vit të bllokuar, e kishin mbajtur, kishin ushqyer. Berati, si një nga qytetet më të vjetra të Shqipërisë, është një sintezë vlerash, ndër të cilat mund të veçojmë edhe kontributin që është dhënë për shpëtimin e ebrejve 7 shekuj para, por edhe gjatë luftës së dytë botërore. Sot ne celebruam një rrugë me emrin Rrugësa e Ebrejve për të përjetësuar sakrificat dhe martirizimin e popullit ebrej, i cili është një ndër popujt më të viktimizuar në botë. Kjo është një kujtesë dhe një nderim për atë që kanë bërë të parë tanë, por është edhe një kontribut që ne japim jo thjesht për të mburur, por për të fiksuar në histori këtë kontribut dhe të transmetohet brezave duke kthyer kokën nga kjo pllak që përjetëson këtë rrugë. Në mbarim të luftës, një pjesë e madhe e ebrejve u kthye në vendet nga kishin ardhur. Shumë prej tyre u vendosën në Izrael pas themelimit të shtetit. Shqipëria ishte një prej vendeve më të para që njohu legitimitetin e shtetit të Izraelit. Kërkimi i dëshmive gojore të atyre që kanë dëshmuar mbi jetesën e ebrejve është tashmë jo vetëm një nismë vetjake, por edhe institucionale. Një projekt ndërkombëtar është formuluar dhe tani po punohet me skuadër për të zbardhur historinë e shpëtimit të ebrejve dhe me të tilla dëshmi. Këto kërkime nuk do të ishin shteruse, në qoftë se nuk do të intervistoheshin brenda një kohe sa më të shkurtër antarët e familjeve fatmirësisht akoma gjallë, familjeve shqiptare, të cilët kishin kontribuar në ruajtjen, fshehjen e ebrejve shqiptare gjatë luftës së dytë botërore. Për këtë gjë, u përpoqëm të intervistonim të gjitha familjet shqiptare të cilët fshen ebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Ne kërkuam dhe gjetëm dëshmi tona gojore, pa të cilat historia e Holokaustit nuk do të kishte qenë kurrë plot. Së shpejti një libër me dëshmi të familjeve shqiptare që kanë mundësuar mbi jetesën e ebrejve në Shqipëri do të jetë në qarkullim. Në vitin 1973, pavarësisht prej propagandës anti-izraelite që kur nuk mori tiparet e një fryme antisemite, Shqipëria dhe Izraeli diskutonin në rrugë diplomatike për të vendosur marrëdhënie normale. Enver Hoxha nuk që i vetëm që e bëri këtë, e bën gjithë vendet e frontit sovjetik, të kampit socialist, do ta bënte sigurisht edhe për të njohur nëse do realizojë dhe shteti tjetër, shteti Palestinës, sepse dihet që Kombet e Bashkuara, rezolutë e Kombeve të Bashkuara shpalli njëkohësisht njohjen e bërjen e 2 shteteve, shtetit hebraik dhe të shtetit palestines. I pari u realizua, i dyti nuk u realizua. Ndryshimi i qëndrimit vjen, thash, nuk ka të bëj aq me popullin hebraik, por ka të bëj me shtetin e Izraelit dhe me arreshtimin që shteti i Izraelit pati në atë konjunktur, pasaj përplasje, lindje, perëndim. Shteti i Izraelit u mbështet fort nga Shtetet e Bashkuara, nga demokracitë perëndimore. Do është një gjë e natyrshme që të sillesh mirë kështu me një hebre. Është një vlerë jashtëzakonisht e madhe e popullit tonë. Kjo tolerancë, jo vetëm tolerancë fetare, por pikërisht edhe kjo tolerancë ndaj njerëzve, pavarësisht racave të tyre, pavarësisht komësive të tyre. Megjithatë, historia e shpëtimit të ebrejve mbeti një çështje e mbyllur deri në vitin 1991. Kur presidenti i Shqipërisë, Ramiz Alia, udhëroi ish senatorëve amerikan Dioguardi dhe Lantosh një dosje me dokumente kushtuar kësaj teme. Burimet u depozituan në Muzeun e Yad Vashemit dhe u provuan si të vërteta. 63 familje shqiptare u shpallën fisnik midis kombesh. Vetë Shqipëria u shpall kombi më fisnik. Siç thuhet në rezolutën e Senatit Amerikan, unë i kam dorëzuar një dosje të tërë me dokumenta mbi
hebrejt në Shqipëri gjatë luftës dytë botërore. Maj mend, unë kam qenë në Berat, nga Berati kam kalu në brigadën e 7, maj mend që ka patur hebrej në qytetin e Beratit, dhe disa prej tyre, jo në i numër shumë i madh, 4-5 veta, i maj mend që erdhen edhe në brigadë. Do më thënë, u bashkuan me partizanët për të marrë pjesë në luftë kundër fashizmit. Nuk ka patur asnjë hebre që i është dorëzuar armikut. Do më thënë, as fashistëve italian, po as gjermanëve. Nuk duhet harruar që ne shqiptarët, kupton, jemi një popull që bashkjetojmë me të gjitha fetë. Për Shqipërinë dhe shtetin e saj, është një nder i madh që është dhënë ky titull nga Yad Vashem. Aq më tepër që dhe familja mbretërore e vendit tuaj ka marrë një titull të tillë. Është një shenjë veçantë nderimi për të gjithë ju. Është një faqe historisë për të cilën ju duhet të krenoheni, atëherë kur shumë shtete europiane ulin kokën të turpëruar. Fenomeni në Shqipëri tërhoqi vëmendjen ndërkombëtare. Ushtrua për herë të parë pyetja se si do të kishte qenë bota nëse edhe të tjerët do të ishin sjellë me hebrejnë si Shqipëria. Përse vende shumë më të fuqishme se ajo nuk arritën të përshtatnin sjelljen e saj. Kjo është bërë sot një çështje e studimeve shkencore, e arteve, e kinematografisë dhe letërsisë. Në Muzeun e Kujtesës së Holokaustit gjendet një listë prej 2264 personash hebrejnë të ardhur në Shqipëri gjatë luftës. Disa konferenca ndërkombëtare në Tiranë, një tjetër në Paris, 2 vjet më parë. Ekspozita Besa Kodi i Nderit e Herman Gershman janë dëshmia e interesit botëror për rastin në Shqipëri. Shqipëria është në e para në listën e popujve, të kombeve që kanë ndihmuar hebrejt që të shpëtojnë gjenocidit nazist gjatë luftës së dytë botërore. Tashti që po mbyllet ky fjalor, do të filloj puna për një enciklopedi shqiptare dhe një zë që për shembull hebrejt në Shqipëri që në fjalorin enciklopedik mund të jetë trajtuar në 2 faqe, atje mund të trajtohet edhe në 8 faqe ose në 10 faqe. Qëndrimi, raporti ndaj hebrejve është një çështje, do të thoshja, globale, planetare. Çështje gjithë njerëzimit. Askush s'ka drejt të haroj, populli shqiptar ka një histori ku ka mjaft episode të trishtueshme, por ka dhe her pas here faqe që e nderojnë, siç ka dhe faqe që nuk e nderojnë, si çdo popull. Nuk kanë luajtur asnjë rol rrymat politike. Nuk ka asnjë dallim në qëndrimin ndaj hebrejve. Kur erdhi puna e provës madhe, erdhi dita e provës madhe që ka qenë lufta e dytë botërore, si thua, të tre këto ndarje fetare kanë qenë një qëndrim absolutisht, krejtësisht të barabartë ndaj hebrejve. Shqipëria si në gjermanofil, si thua, zyrtarisht. Pra, pozicioni hebrejve mund të ishin të gjitha kushtet që të keqësoj dukshëm. Kjo nuk ndodhi. Janë bërë deri më tani një seri kërkime shkencore brenda vendit. Janë prekur dhe ulumtuar arkivat e huaj si në Shtetet e Bashkuara, në Itali dhe Britaninë e Madhe, dhe fare pak përpjekje në arkivat gjermane. Por një ndër sukseset e këtyre kërkimeve është zbulimi i dokumentacionit të qeverisë Quislinge shqiptare,
e cila ka qenë e detyruar të bëjë bisedime tepër të guximshme për kohën me gjermanët, duke e kërkuar në mënyrë gjithmonë të guximshme mos prekjen e hebrejve për të mos krijuar probleme të thella afatgjata me kombin shqiptar. Për një kohë gjatë këto dokumenta nuk janë bërë publike në Shqipëri përpara, nuk dihet ende, nuk janë zbuluar ende përgjigja gjermane. Duhet të qenë jashtëzakonisht sekrete, jashtëzakonisht e fshehtë, sepse Gjermania në kulmin e forcës së saj nuk mund të pranonte që u bë në një vend sado të vogël, u pranua një marrëveshje e tillë, e heshtur. Prandaj këtë unanimitet ndaj hebrejve e quaj një dukuri ndoshta që ka nevojë ende të shpjegohet nga ana asaj që është kolektive, se si mund të qellojë një gjë e tillë. Kush ishin arsyet e thella të kësaj gjëje? Sa kishin lidhje me zakonet shqiptare, sa kishin lidhje me karakterin shqiptar, në lehtësinë shqipe mund të ketë jo më shumë se ndoshta një faqe kundër hebrejve, jo më tepër. Dita e kujtesës ndaj Shoah është një ditë para së cilës ndërgjegja historike shqiptare nuk trembet dhe sjellja e popullit shqiptar merr një rëndësi ndërkombëtare. Profesor Henry Morgenstein, një nga autoritetet më të njohura ndërkombëtare të historisë së Shoah, në kujtimet e tij shkruan: Një histori kam dëgjuar, por në këtë moment nuk e mbaj mend se kush ma ka thënë apo se si mund ta vërtetoj. Ka vetëm një vend i cili zyrtarisht i ka pranuar hebrejt emigrant, dhe ky vend është Shqipëria. Kur a tregoja këtë histori shpëtimin zësve të mi në Universitetin e Michigan, unë gjithmonë kam theksuar faktin se shumë vende të tjera në botë, Amerika midis tyre, të cilët kanë qenë të përgjegjshëm për zgjidhjen përfundimtare të Hitlerit, që përfaqëson vendimin për t'i vrarë të gjithë hebrejnë. Në fillim Hitleri u tha hebrejve vetëm të largoheshin, duke lënë pasuritë e tyre, pas endet e tyre. Pra ata duhej vetëm të largoheshin. Në atë kohë pjesa tjetër e botës kishte kuota për numrin e hebrejve që mund të lejonte në territorin e vet, dhe kuotat e tyre të emigrimit gjithnjë ishin të mbushura, të realizuara. Kështu që Hitleri u rikthye zgjidhjes së tij përfundimtare. Shqiptarët dhe Shqipëria nuk caktuan kur kuota për numrin e hebrejve që do të pranonin. Kushdo që arriti të hyjë në tokën e tyre, gjeti stre, fshehje dhe shpëtim.